Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në forumin strategjik të bledit në Sloveni, kryeministri Albin Kurti është takuar me përfaqësuesin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Në njoftimin e lëshuar nga qeveria, thuhet se ata diskutuan për procesin e dialogut dhe rëndësinë e zbatimit të plot të marrëveshjes bazike dhe të aneksit të saj, si dhe për mundësitë e një takimi të nivelit të lartë gjatë muajit shtator. Takimin e fundit të ditës në Bled, kryeministri Kurti e zhvilloi me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në OSBE Michael Carpenter, me të cilin diskutuan për situatën në veri të Kosovës, si dhe për zbatimin e marrëveshjes themelore. Kryeministri e njoftoi atë për zvogëlimin e pranisë policore në veri, duke theksuar se gjatë 2 muajve të fundit nuk ka pasur asnjë incident. Ndërkaq kreu i ekzekutivit pati një debat me kryeministrën serbe Ana Brnabić, të cilës si thanë se Serbia nuk është distancuar nga Milošević e Putini. Kurti, gjatë punimeve të forumit strategjik të bledit në Sloveni, ka zhvilluar një sër takimesh me zyrtar të lartë evropian. Kryeministri Albin Kurti ka folur për RTK-n lidhur me pjesëmarrjen në forumin e bledit. Ai në këtë prononcim, të cilin për ne e ka marrë Radio Televizioni i Slovenisë, flet edhe për sankcionet që BE ia ka vënë Kosovës për, siç thuhet, dështimin e përmbushjes së obligimeve të marra nga marrëveshja me Serbinë. Ndjekim pjesë nga kjo intervistë. Është shumë inkurajuese që ekziston një alarm i përgjithshëm për shpejtimin e procesit të integrimit evropian, në mënyrë që shtetet që dëshirojnë të bëjnë anëtarë të Bashkimit Evropian, ta kenë më reale një mundësi të tillë dhe demokracia dhe progresi ekonomik në vendin tonë padyshim që japin shpresa edhe për qytetarët e Republikës Kosovës, por njëkohësisht edhe për Bashkimin Evropian që të na ndihmojë edhe më shumë. E për ndërsimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, ka folur edhe prezidentja Vjosa Osmani në forumin Alba në Austri. Në fjalën si paneliste në këtë forum, prezidentja Vjosa Osmani deklaroi se një Evropë guximshme është një Evropë zgjeruar. Me këtë, tha se nënkupton qartë se përfshirja Ballkanit brenda BE-s është çelësi i parimit të një Evropë të tërë, të lirë dhe në paqe. Presidentja tha se Bashkimi Evropian është projekti më i rëndësishëm ekonomik dhe paqësor në historinë e njerëzimit. Prezidenti i Francës Emmanuel Macron paralajmëroi se vendi i tij do t'i rishikojë zotimet që i ka bërë për çështje ekonomike dhe politika të vizave për Kosovën dhe Serbinë, nëse ato nuk sillen me përgjegjësi. Në fjalimin e përditshëm para ambasadorëve, Macron tha se marrëveshja e Brukselit që njihet si propozimi franko-gjerman është rruga e duhur dhe se për këtë duhet angazhim i palëve. Ndërka që i ka bërthirje që palë të angazhohen edhe për organizim të zgjedhjeve të reja në 4 komunat në veri të Kosovës, serbët të kthehen në institucione të Kosovës, e po ashtu ka përmendur edhe formimin e asociacionit. Macron para ambasadorëve ka thënë se duhet të jemi vigjilent për stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Në dhomat e specializuar të Kosovës në Hagë dhe sot vazhdojnë gjykimi ose procese në fakt gjyqësor ndaj krerëve të UÇK-s Hashim Thanqi, Kadri Veseli, Jakub Kresniqi e Recep Selimi. Në seancën e djeshme, cila u zhvillua mbyllur për publikun, është dëgjuar dëshmitari i 18 në këtë proces. Gjykimi ndaj ish-presidentit Hashim Thanqi dhe të tjerëve ka nisur me datën 3 prill. Sindikata e Bashkuar e Arsimit paralajmëron se viti i ri shkollor do të fillojë me vështirësi. Sipas kësaj sindikate, problemet janë krijuar nga Ministria e Arsimit. Zbashku, e cilëson si eksperiment të gabuar vendimin e ministrisë që blerja e teksteve shkollore të bëhet nga prindrit. Viti i ri shkollor do të nis pa greva, por me problemet të cilat i krijoi mashti me eksperimentin e gabuar për tekstet shkollore. Ky është qëndrimi i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit dhe Shkencës. Kjo duhej ta gëzonte edhe qeverinë e veç mas ministrin Nagovci, por duket se më shumë do t'i gëzonte greva për ta drejtuar gishtin drejt nesh e për t'u heshtur lëshimet e mungesa e përgatitjeve që moshti është dashur t'i bënte.
Ky vit shkollor do të filloj i përcjell me vështirësi të cilat i krijoi mashti me eksperimentin e gabuar për tekste shkollore. Ai tha se zbashku me kohë ka reaguar për këtë çështje derisa kritikoi ministren e arsimit që po mbani natë me sindikatën e arsimit. Këto qëndrime, Jasharaj i dha gjatë mbledhjes që pati me kryetarët e nivelit komunal sindikal, të cilët gjithashtu shprehën shqetësimin rreth çështjes së librave shkollor. 3-4 ditë kemi fillimin e vitit shkollor, ende domohon prindit nuk janë në dieni se si do të veprohet me atë e shkollor dhe si do të bëhet regjistrimi tyre. Pa ja vjet mësuset, nxënësat, se me cilat libra do të punojnë nxënësat, ata nuk do të kenë mundësi as prind më javli, se nuk e din cilën. Librat që do t'i blenë në komunën e Klinës deri me tani sa komunën informacione, nuk kosht as një librari. Do të thotë shumica po pyesin kram i ble librat, edhe në qose realizohet kjo. Zbashku kërkoj që Ministri i Arsimit të dalë me qëndrim dhe zgjidhje për rreth 400 punonjës të arsimit të cilët vuajnë nga smundje të rënda. Të nëruar shikues, ishte kjo atara që këshim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më treja të ditës, takohemi në edicion në orës 11:00. Faleminderit për vëmendje, mirupafshim.